2 muaj. 2 muaj, na u duken shumë gjatë pa ju takuar dhe faleminderit që ju kishim në studio. Ne duam na një vënçe na secili. Na duhet një kështu vënçe, ju e dua një vënçe për organet shtetërore një herë. Thuaj vënçen tënde tani, hajde. Shiko, vënçja është kjo. Sigurisht që organet shtetërore, ato legjizlatuese, ato që hetojnë krimin, duhet jenë më vigjilente ndaj këtyre krimeve që po zhvillohen, sidomos këtyre me inteligjencë, sepse qytetarët me vërtet ne i fajsuan për shkak të mungesës informacionit dhe dëshirës për të pasuruar shumë shpejt, por gjithsesi një faj kanë dhe institucionet të cilat nëse bien në një gjurmë të tillë dhe nëse kanë një informacion që po zhvillohet një aktivitet i paligjshëm dhe dëmi është ekonomik për këto qytetarë të cilët me zori sa janë ato parat, duhet veprojë më herë dhe duhet marrin masa parandaluese me qëllim që të minimizohet dëmi. Qytetarët nderuar duhet të rikujtojnë të parët e tyre se si kanë fituar parat, se si kanë derdhur djerës për t'i rritur ato dhe askush s'ka fituar para pa bërë asgjë. Kështu që mendoj që kur të bien apo kur të bien në kontakt apo kur të kenë kërkesa të kësaj natyre që më jep 1.000 euro se do bësh 10, është një mashtrim. Dhe ti se ke iden si bëjnë ato 10? As i ke iden si bëjnë ato 10, as i ke iden pse dohet i marrësh ato 10. Po pra. Kështu që më mirë puno, fito, rrit fëmijët të sigurt. Tomi, ti lëm gocat në fund. Okej. Jo, unë një gjë kisha bëri, në thonjë za bëri mirë që më ndodhi, sepse edhe ne bëjmë mirë që flasim sa më shumë, që edhe njerëzit kuptojnë, derisa ta kenë memorien, besoj nga një video zjatike që në memorien e tyre. Një vit? Po shumë. Një ditë? Një ditë, okej. Me gjithë të gjëra që shohin, unë besoj që edhe autoritetet do ta ndjekin këtë gjën, kjo gjë ka lënë gjurmë. Unë besoj që ato uroj që të shkojnë në zgjidhje, por edhe si kjo gjë që tha Faiku, që një nuk bëhesh i pasur brenda ditës, sepse është më i madh probabiliteti që ne të vdesim gjithë meteor se sa ti të bëhesh i pasur nga hiçi. Dhe mos besoni te dikush që dan idenë e sekretit si është bërë i pasur, sepse po ta